Dhe cellulajnë, të shirem këtë gukë i gjome. Enca mori për kocot. Kemi non, me Terezi. Enca, qapati mi të keqen halat, për e u timoni keq. Ju koka avant trenit, bukur. Atere, Desh da thyve shpatullat, desh da thyve. Atere, ju e mani me numër që ju kam bën diskusion për denoncuar fenomenet të ndryshme. Po na pyet ne apo ata? 067-228-88. Yes. Në fakt, sot me filmimin që keni sjell, duat në një problem shumë të madh, që jemi ne fajtor, po dhe instancat e shtetit. Sa kujdes kemi ne për ambientin ku jetojmë? Shumë kujdes. Ne jemi populli që e duam më shumë natyrën. Okej. Dëgjini pak të pamje. Ja ku është edhe kandali. Ja ku e ke kandali në po, golem. Kandali me fenkale. Me qarë është? Me fenkale. Bukur. Ky ka është duke e të qytetari, po kuptohet që është një kandal me ujra. Po, të zeza. Ashtu, bravo. Ujra të zeza, ja, të murme. Ja, te ke ujra që derdhe në derdhe. Ujra të murme. Dhe që ka një të mirë, do më dhe. Ka një të mirë, do më dhe, se ti e di që pa. Të gjitha njallat se këtojnë... Njalla aty jeton, aty jeton, aty. Pra na e kur han njalla aty... Dhe njalla fat përfundon në tavolin dhe është një riciklimi i jetës. Ja. Circle of life, ja të keke, pra... Më falë, ke ngrën njalla, po ke rënë puset, thot tjetri. Ja, pra teke... Asa i bugur, asa bugur. E rëcish më është që nuk blokohet kanali nga fenkalet. Jo, po se nuk blokohet aty, kupton, nuk është kanali madhe, pra ne e kandali, kandali. Vetëm një zonë, më thë, kupton, edhe kush është ironia e fatit, që mas i maron se zonit turistik, dalin analizat për plajët me të ndotëra. Po. Se nuk në thonë të ashtë që më shkonit janë, jo për para, po që ta hamne, pastaj... Asi e hamne, thonë që... Golemi ka qenë ndodhur këtë verë, ne e thonë të torë, po që të duash, po mendo se qëfar bënë. A, dhe bravo, bukur. Kalem një moment tjetër. Derdhja përsëri e urave të zeza në liçenin e Shkodrës, ka një autobot. Ja te keke. Po këto duan ta mbushin liçenin me fekale? Po ja. Ky është liçeni i Shkodrës, ama është ky ke urën e bunës. E kena hap autobotin aty dhe pa i lëshojmë. A di çfarë është autoboti? Po. A di më çfarë është mosh? Ai është koncentrat. Ai autoboti është futur në një kështu, si i thojnë, pa. në një pusetë. Puset me ura zeza. E ka thithur pusetën? Edhe erdh atje. E bukur. Në Shkodrën e ata marshën, në Shkodrën. Në Shkodrën marrën atë bashkë liga to. Ti e pa shikon qartë. Po, asa bukur e liqeni qartë, pamje piktoreske. Ja, tanë ujrat janë ashtu. E kupton veti. Këto që e kanë të murmë, që e kanë të derdhët. Ja, uj që derdhët, ja uj që derdhët. Bukur e zot. Tanë derdhja e këtyn e bakë në liqenë. Pra, ama, të zjuar, e kanë hedhë pas i kalonë qytetin, që të shkoj gjithi në detë. A, bravo, pra, në qofë se aty në urtë bu në shifri peshkata që kap një krap, kap aty, që kap? Krap. Krap ose në... Krap në Shkodër vjetë që kësi tavë me në RT, për ne... Po, dhe të tja, nuk kanë bëjë. Nuk është ndikimi që vje krapi era me në RT nga kjo... Nga krapi në tavullin dhe riciklimi jetës për sëri bashkanë. Bravo, që është bukur. I energji bio e riciklushme. A, bravo. Kalim një moment tjetër. Po jemi në Babru. Në Babru, apo në Babru? Babru, Babru. Në Babru. Lumbi Babrojt. Po. Që është, më thonë, një... Lumbi i Babrojt, po? Ja, tek edhe i nërtët a i. Asa bukur. Ngreje, kove, si me si është mush lumi. Mush me dhera, mush me tenegje, mush me kanoqës. Me copa hale, po... I urva? I thynë vëcët edhe i hedin ati, po. Po, i thynë vëcët, po, bravo, ja. Po, i hedhë gjatë gjatë tje. Ngrije dhe pak se akoma nuk është ngrije. Edhe i qikë se ka ngell kjo dora fundit. Opa, vajtën. Sa e duam natyren e shqiptare. Eca ty, e. Ne dhe suedezet e duam shumë natyren. Bukur, të gjitha këto në lumin e Babrojt. Dhe përfundoj në det nga ty në pjata tona dhe riciklimin natyren. I thëj ndryshe lumi Tiranës, kupton? Ura e brarit që ka qenë mësime... Se u tremë t'ju ku thamë Babru, lumi Tiranës. Lumi Tiranës, që është ne pjesës a kalonë të alijës e këto... Pra, ka që më të bugur vajza. Të gjitha këto bashdojnë do nërdhe, se me syre ka dhe bidonë plastikë, kështu dhe abitemi që i gjemë detë në ato. Ujra, zeza, tulla, gëlqere, gjitha. Përfundojnë detë dhe pjata tona, riciklimi në atyre. Edhe bidonat, mame? Bidonat që atjetë, mërë që... Bidonat, bukur.
Kalem një vënd të largët, jemi në pyllin e fush arzit. Fush arzit? Shive si ashtë ba pylli fush arzit. Ku janë arzat aty? A shikoni me kisha e naci. Që e si mbeti avionin, ha? Pra, vetë se hedhin. Nuk po flash për pem të preme, për nëse kush po, po nese. Problemi a shive. Pra, paj e hidh me dërina. Pra, territori gjelbruar i pastër janë vetëm to lullet në përsaksi ku është e pastruar. A, bukur. Pra, pyetja ime që shtrohet në këto momente. A ka institucione për kace? Ka institucione shëndetit publik? Institucione midisë që si duhet të mbrojnë këto vende? Po, sigurisht që ka. Duhet të ndalen ato autobotin që derdhë uret e zeza? Eh? Duhet të ndalen atë kamionin që hedh me dërina i nerdën lumën e Tiranës, në Mbapru? Që duhet ndalen çfarë? Po, më kur qesen viçat, po, po, po. Okej, dakor, jam më mirë gjithsesi. Më falë, unë ndosha edhe te prova kërkoj. Jo, më po ketë ca kërkesa, kështu që ato të bëjnë detyrën e vet, janë ca kërkesa absurde tash i kontë. Dakor. E tërheq më ret, iki, iki, iki. Ne jemi popull që e duam natyrën. Okay. Ne edhe kur ecim rrugës shkojmë duke put lule. Tu fon celulare dhe put gjethe rrugës. Ne jena. Ai që pa heca ai edhe put gjethe tu put. Put ai edhe un to gjitha. E natën e mirë në përshëndetje. Kalofshin një fundjavë të këndshme bukur. Un po ikim për vetë se mboni për i lekë. Merr edhe emrin, merr gjitha këto. Jo, leni, leni këto, leni, gjo mu leni se si ma dot. Ma fal. Le urdhë çeka. Ti kishim thirr këto vajza ti se ku i dihet ndoshta zvin. E kam folun. Masit marrën me fshimi gjatë se takohemi çik më poshtë ke profarma sigurisht se kemi njëri tjetër. Hajde. Triti. Triti me stil. Triti si shkolla. Nuk është e kuptova atë që the, po nejse un po ik. Flonza. Ska gjo se kështu do me justifikuj drunën që dashmë shpi, thrifi. Flonza. Hajde.